Jemi të objekti Akademisë Shkencave dhe Arteve të Kosovës. Arsyeja pse jemi këtu është me shikuar se sa shitën betimet e akademisë. Vitin e kaluar akademia i ka butuar 90 tituj të ri, cilët kanë kushtuar diku 130.000 euro, por auditorët kanë gjetë që prej këtyre betimeve të hyrat janë diku 6.000 euro. Kemi me hyrë brenda, me fol me drejtorin e bibliotekës së akademisë, zotin Hilmir Zëgjani. Ju keni qenë pjesë edhe në dy panajiret, edhe në Tiranë edhe në Prishtinë. Po. Me krahasim me vitet e tjera, qysh ka është këtë vit? Unë në fakt unë kam marrë vonë këtu, por ajo që kam, statistikat që kam, po e znam, në qovë se krahasim vitin e kaluar me si vjet, është dyfishuar numri i kibrave të shqitur, dhe po ashtë të dhe dhe kyrave. Po anë në këtën që ke akademia në shtetit me menu pak me rritë numërin e kopjeve të librave që të këmëshit? Mendoj se ajo është çështje që vendos kryesia akademisë dhe nuk do të sugjeroja që të ketë kopje që të mbeten pastaj në stoqe. A ka pas më shumë interesim në Tiranën, Prishtinë për libra? Mendoj përgjithsisht ka më shumë interesim në Tiranën se në Prishtinë. Pse më në në qëtë pavë? Ta shi kjo është një çështje ndoshta edhe sociologjike, si do të studiot më, por është punë tradites, është punë... Unë për shembull, Panairi i Tiranës është një festival, është një fest, për këmër për. Më bërë një përshtypje që kemë tre libra ma të shqitu në vitin e kaluar. Kemë monografia Kosova, ke Lugina Presheves, edhe kompletja me Kudrimes. Po. Fakt, Lugina Presheves ka pas në shqitje shumë jashtëzakonisht të madhe, sepse është, kur është bërë promovimi i librit, është nësë është e raport që është rëmbledhë me një libër një pasyr për librin për shërës, ajo demografike, historike, drejtat njeriut, pasivit natërore, popullësia, që të këtorë që më që ka qenë një libër e tjilë është shqipë një. Për pas librarisë së Akademisë Shkencave, botimet e akademisë mund të blien edhe në për librarit e kryshtetit. Në njerën për tyre, ku janë shumica e botimeve të akademisë, është libraria Artini. Ne do të shkojmë brenda për të parë se cili është interesimi i njerëzve për të blerë libra shkencorë dhe cili është çmimi i tyre. Dhe akademisë nuk mund më dalë nga titull veçanë. Për gjithësi shiten nga pak, nga dalë që është një kush ma e caktume, një grupi njerëzve ma i vogë që i blenë libra të akademisë. Nuk i blenë gjithë kush. Studius, për ndryshe... E sa është qmimi ty në edhe mëne, është me krasu me romanet edhe me librat e tjerë? Nuk është qmimi shumë i lartë, dhe të akademisë shkojnë krasë libra tjera, 10 euro, 8 euro, 12,